Mirëmbrëma të nderuar televizikues, jemi këtu në Udhkryq për të diskutuar aktualitetin e ditës dhe natyrisht që politika vazhdon të jetë në fokus për vetë faktin se jemi pranë zgjedhjeve një eveniment mjaft i rëndësishëm. Natyrisht që në emision kanë ardhur personazhe nga fusha të ndryshme, por dhe nga pozicione të ndryshme politike. Sot kam kënaqësinë të kem një përfaqësues të Partisë Libra, i cili drejton dhe listën e kandidatëve të Durrësit, pikërisht zotin Rezart Kthupi. Ju falenderoj për prezencën në studio. Atëre, e nisim me atë që Libra sjell të re në politikën shqiptare, sjell të re në vizionin e të bërit shtet. Zoti Kthupi, cili është ndryshimi nga platformat e partive të tjera, veçanërisht me dy parti të mëdha? Atë Lambi, unë do të filloj paraprakisht nga një mënyra e ndërtimit partisë ose njerëzve që marrin pjesë në parti. Libra ka thënë gjatë gjithë kohës që ne të kërkojmë të jemi, dhe ky është qëllimi kryesor i partisë, të jemi përfaqësuesit e shtresës mesme dhe dvarf. Ne kërkojmë sot të jemi përfaqësuesit e njerëzve të zakonshëm. Dhe po të marrësh dhe shikosh gjithë historikun e partisë që nga momenti i themelimit të saj, gjithë antarësinë, pjesën ndërmuese të saj, pjesën ndërmuese dhe të listave të kandidatëve, përbëhen nga njerëz që janë njerëzit e përditshëm, unë dhe ti. Njerëz që kanë një aktivitet, kanë një personalitet të fituar ndërkohë ndërmjet këtij aktiviteti dhe nuk kanë qenë njerëz që kanë qenë ose përgjithsisht nuk kanë qenë të angazhuar në politikë, kanë qenë relativisht të angazhuar në politikë dhe pjesa më e madhe janë njerëz që kanë ardhur ke Libra me qëllimin për të krijuar një model të ri. Jo më kot dhe slogani jonë që ne kemi për fushatës rruga e re. Pse? Rruga e re drejt një mënyrë të re të bërit shtet dhe një mënyrë të re të bërit politik. Një nga parimet kryesore që Libra ka është e drejta dhe e vërteta. Që të bëjmë një retrospektiv të vogël, kur është vendosur që caktoi emri partisë ka pas disa versione ndryshme. Emri gjatë i partisë është gjithsej barabartë. Dhe në logjikën formale, nëse do të kishim vendosur emrin e partisë si akronim, do të ishte LIBAR. Dhe u diskutua shumë gjatë dhe vendosëm Libra. Libra në latinisën e lartë është simboli i peshorës. Dhe objekti i partisë ka qenë liri, barazi dhe dije. Do të thotë ne kërkojmë që të krijojmë një ekuilibër ndërmjet shtresave. Problemi kryesor që ka Shqipëria sot është një diferencë jashtëzakonshme ndërmjet shtresës mesme dhe dvarfë dhe shtresës pasur. Dhe ka nevojë sot Shqipëria që ky disnivel filloj dhe të ekuilibrohet. Që të ekuilibrohet duhet që kjo shtresë e mesme dhe kjo shtresë e varfër të fillojnë të ngrihen ekonomikisht, të bëhen më të pasur dhe duke u bërë më të pasur do ndihmojnë automatikisht dhe klasën e pasur që të bëhet dhe kjo më e pasur. Për të kthyer tek programi. Aktualisht synimi jon kryesor ka qenë sikurse e citova pak më parë që të ndihmojmë shtresën e mesme dhe të varfër të Shqipërisë që të ngrihet ekonomikisht. Që të ngrihet kjo shtresë ekonomikisht duhet filluar gjithmonë nga diku. Dhe qëllimi, po të dëgjosh dhe programin e partisë, pika e parë që ne kemi vënë në program është përcaktimi i minimumit etik. Ka një detyrim ligjor pak më nga viti 1992 në Shqipëri që të përcaktohet minimumi etik. Çfarë do të thotë minimumi etik? Minimumi etik është kosto e jetesës normale për çdo person në Republikën e Shqipërisë në harkun 1 mujor. Po të caktohet minimumi etik në Republikën e Shqipërisë, automatikisht të gjitha vlerat e tjera korresponduese që janë pensionet, paga, duhet i referohen këtij minimumi etik, sepse askush nuk mund të paguhet më pak se ai që është minimumi etik në Shqipëri. Do të thotë, nëse kemi minimumi etik, cili ne kemi përcaktuar. Sa është konkretisht minimumi? 16 sipas llogaritjeve që kanë bërë ekspertët ekonomik që janë dashur Libra, minimumi etik në Shqipëri është 16.800 lekë të reja në muaj. Që do të thotë çdo person rrobullin shqiptar i cili punon apo merr ndihmë nga shteti apo merr një pension nga shteti nuk mund të marrë një vlerë më pak se 16.000 lekë. Nuk bën një krahasim lutem me minimumin që është aktualisht. Nuk ka minimum aktualisht. Nuk ka minimum. Atëherë aktualisht të vetme të referencat mundshme do të ishte ndihma sociale që jepet, cila është vlerën 8.400 lekë të reja dhe të gjitha vlerat e tjera të ndihmat që jepen janë nën këtë vlerë. Do të thotë ka një ndihmë për personat me aftësi të kufizuar që është në vlerën e 3.000 lekë vetë në muaj. Maksimumi është kjo që ju thash, është 8.400 lekë. Po jo, që të jemi konkret, që të bësh këtë minimum etik, natyrisht që kërkohen të ardhurat, kërkohet fuqizim ekonomik. Si do të sigurohen këto resurse? Lambi, në një nga pikat që do ta shikosh më vonë programit, po e se si e lem për më vonë. Jo, po e prishim renditjen se nuk na prish ndonjë. Jo që ta zbërthejmë logjikën e argumentit. Logjika është e tillë. Një nga parimet kryesore që ka Libra është ajo e pjesëmarrjes së migrantëve. Ne kemi pas dy parime përse për këto migrantë. Shqipëria sot aktualisht ka 3 milion banor në Republikën e Shqipërisë dhe ka rreth 1.5 milion banor jashtë saj, që janë
qytetar shqiptar, po që janë rezidentë jashtë Republikës së Shqipërisë. Në gjykimin tonë kemi pasur dy momente shumë të vështira historike që janë kaluar me ndihmën e tyre. Është viti 97 dhe viti 2008-2009 që ishte kriza ekonomike. Në të dy këto raste, remitancat e emigrantëve janë ato që kanë shpëtuar ekonominë shqiptare nga një kolaps i mundshëm. Nuk e dim nëse do të kishte ndodhur, po ishte një kolaps i mundshëm. Dhe po të marrim dhe shikojmë shifrat, remitancat e emigrantëve kalojnë çdo burim tjetër të ardhurash në Shqipëri. Që do të thotë që këta në fund fare janë financuesit më të mëdhej të Shqipërisë. Këto kushte, këtyre njerëzve ne duam t'i garantojmë dy drejta. Në para punës së drejta për të marrë pjesë në vendimarrjen politike të vendit, e libra kanë pjesë programit saj faktin që ne duam që t'i jepet të drejta e mundësia e votimit elektronik emigrantëve dhe pjesëmarrjes tyre edhe në parlament nëpërmjet profesorëve. Atë që po kërkojnë faktikisht dhe partitë e tjera, edhe PD-ja apo partitë tjera. Po lami po ka një logjik. PD-ja dhe partitë e tjera kanë qenë gjithan në pushtet, kanë bërë dhe marrëveshje dhe mund t'i kishin arritur gjithë këto premtimet. Do të thonë, është një premtim që vazhdojmë të dëgjojmë PS-ja përsërisht në 2009. Pse mendoni që Libra do e përmbush këtë premtim? Ndoshta dhe ju mund të vazhdoni në të njëjtën retorik për të siguruar votët. Votën e emigrantëve s'ka asnjë lloj interesi për ta siguruar se sot nuk votojnë. Vota e emigrantëve nuk mund të sigurohet sot nëpërmjet një premtimi. Ne gjykojmë që vetëm duke i bërë emigrantët pjesëmarrës të drejtë për drejtë në jetën e shoqërisë shqiptare, vetëm kështu është një mundësi që ne të fillojmë të zhvillohemi ekonomikisht. Dhe fakti i votimit elektronik të emigrantëve lidhet me pjesën e dytë, që ka lidhje me thithjen e financimeve nga ana e emigrantëve. Ne kemi një pikë programi që të kemi thënë, në rast se një person qytetari i Republikës së Shqipërisë, do të thotë shtetas shqiptar, me rezidencë jashtë Shqipërisë, do vitë të investojë në Shqipëri një shumë të barazdevshme, apo më të madhe se 100.000 euro, do të jetë tax free, do të thotë do nuk do të paguajë asnjë taks. Pra do ketë politika stimuluese për investime të emigrantëve. Atëre, ne na duhet që të thithim lek, të thithim të ardhura, vlera monetare nga jashtë Shqipërisë. Dhe askush nuk mund t'i thithë, nga askërkush nuk mund t'i thithë më mirë këto të ardhur, se nga ata që janë qytetarë shqiptarë, që kanë një bazë, kanë një familje, kanë mundësinë të krijojnë një biznes, sepse kanë rrjet shoqëror, kanë lidhje, dhe mbi të gjitha kanë marrë edukim perëndimor, do të thotë kanë kuptuar se si funksionon ekonomia e tregut në një shtet konsoliduar, kanë know-how, do të dinë se çfarë lloj biznesi mund të ngrejnë. Dhe vetëm këto kushte, dhe nëpërmjet këtyre, mund të thithim investime. Dhe thithja e investimeve se do na çojë detyrimisht këtë krimi të ardhurave dhe plotësimi i premtimit për përcaktimin e minimumit etik. Një nga premtimet që keni ju si forcë politike është dhe fakti që do të ulni deri në 5% të VSH-n e ushqimeve bazë. Pra, të gjitha ushqimet bazë do të blihen deri në 15% më lirë nga qytetarët. Si mund të realizohet kjo? Më duket pak si utopike, si Lambi, ne i jemi referuar praktikës europiane. Të gjitha shtetet europiane kanë të VSH-n për ushqimet. E kanë pothuajse nivelin 0. 0, 2, 4, 5, më thënë rasti më i mirë, nëse nuk gaboj, më i keqi. Në logjik, nëse unë nuk gaboj, duhet të jetë Spanja që ka diku këtë 13%. Po është niveli më i lartë të VSH-s në rang europian. Që do të thotë që nëse një politikë e tillë është ndjekur nga gjithë shtetet europiane, ka një arsye. Logjika është e thjeshtë. Ne kemi një prodhim bujqësor aktualisht, për cilin kemi ankesa të pafundme që prodhohet po nuk shitet. Nëse prodhohet dhe nuk shitet, do të thotë që ka një kosto të lartë. Atëre, duke ulur çmimet bëjmë dy gjëra. Duke ulur të VSH-n e para punës, nxisim qytetarët shqiptarë të blejnë produkte vendase. Dhe automatikisht kemi ndihmuar dhe ekonominë shqiptare. Dhe dyta është që do nxisim dhe bujqësinë që të prodhojmë më shumë. Lehtësojmë familjet nga një pagesë që është shkon drejt për drejt në shtet. Do të thotë TVSH-ja për ushqime nuk i shkon as qytetarit, as biznesit. Është një ardhur që e merr shteti. Dhe e merr shteti në kurriz të dy subjekteve që është njëri konsumatori dhe njëri prodhuesi, po pa i ofruar këtyre dyve asnjë shërbim në këmbim. Kështu që heqim dorë, shteti duhet heqë dorë nga një pagesë për të ndihmuar njërin palë të konsumojë më shumë. Dhe palën tjetër që të prodhojë më shumë. Është win-win situation, është një situatë kur gjitha palët ndërmjetëse fitojnë dhe shteti fiton rritjen ekonomike, sepse ai që do të fitojë më shumë, që është fermeri, duke fituar më shumë do të ketë mundësi të investojë më shumë. Dhe duke investuar më shumë do të prodhojë më shumë, do të krijojë vende pune. Do të thotë ka një zinxhir logjik në të gjithë këtë histori. Dhe në fakt bujqësia është një nga fushat më problematike, të vjen keq kur shikon tokat pa punuar, të vjen keq ku shikon që një pjesë e popullsisë largohet për të punuar jashtë, një kohë që toka nuk punohet. Është një lambi, ka një shteti shqiptar duhet të fillojë të ndjekë një logjik tjetër. Atëherë kemi toka bujqësore dhe kemi mundësi të prodhojmë. Nuk prodhojmë sepse nuk na shiten. Nuk na shiten sepse pretendojnë që kemi çmime të larta ndërkohë që importojmë produkte bujqësore. Atëherë ulim çmimet e produkteve, ulim TVSH-n për produktet bujqësore shqiptare, do shiten më shumë, do nxiten njerëzit që të punojnë më shumë,
dhe të investojnë më shumë. Dhe mos harrojmë që bujqësia kërkon investime, nuk është një terren që mora një copë arë sot dhe po e mbjellon. Kërkon mekanizme, ka një punë të paktën 9 mujore për të arritë drejtë produkti. Dhe vetëm nëse ti ke një minimum garanci ose të paktën ekonomia e tregut lejon që ti ta shesësh, atëherë do të fillosh të investosh të kryesh fitime të tjera. Meqense jemi te bujqësia dhe meqense ju zoti Kthupi jeni përfaqësuesi i Durrësit. Si është politika juaj për një sektor kaq të rëndësishëm siç është peshkimi? Mos harrojmë se po them pa marrë rastin e Durrësit, një pjesë e familjeve dursake janë të punësuara në këtë sektor i cili faktikisht është problematik. Atëherë do të them në logjikën e parimore, parimore të logjikën, në logjikën parimore. Çështja e peshkimit është e barazdeshme me çështjen e potencialit të gjithë sektorëve të Shqipërisë. Ajo që ndodh sot në Shqipëri është që kemi keq menaxhim. Do të kemi keq menaxhim dhe nuk kemi strategji. Shteti shqiptar ka strategji sektoriale të ndërtuara, por sektori i peshkimit nuk mund të funksionojë vetëm as nga gjithë sektorët e tjerë. Po nuk është që po bëm në një port të veçantë peshkimi e zgjidhen problemet e peshkimit. Problemi i peshkimit do zgjidhur me subvencionet e naftës, do zgjidhur me krijimin e faciliteteve që këta zotërit që prodhojnë ose që krijojnë arrin të marrin një produkt nga deti, të kenë mundësi ta propunojnë, ta shesin dhe të ketë duhet që të gjitha hallkat e zinxhirit të funksionojnë. Kjo kërkon politikë sektoriale të mirë fill. Kthehemi si ke njëjtë problem ke bujqësia, që do të thotë nëse nuk ka një strategji të qartë, po duhet të jetë strategji ndërsektoriale, nuk mund të jetë strategji sektori i peshkimit. Bëjmë një port peshkimi, një investim, nuk e di sa milion ishte, po është funksional. Është kthyer në port jahtesh. Po ishte port peshkimi. Unë nis për port peshkimi, do rregullonte problemet e portit peshkimi, do rregullonte problemet e portit Durrësit. Kemi bërë një investim. Pak më parë zoti Kthupi përmendët vëmendjen që ka Libra për shtresën e mesme apo jo dhe shtresën me probleme ekonomike. A ka të bëjë kjo me strategji konkrete e zhvillimi apo mund të jetë edhe një politikë elektorale pasi janë dy shtresat që kanë dhe më shumë vota? E para punës është rrjedhojë normale e të përfaqësuar shtresës mesme duke qenë se të gjithë vinë nga shtresa mesme. Të gjithë anëtarët e simpatizantë pjesa më e madhe dërmuese e tyre janë përfaqësues të shtresës. Domethënë baza e partisë është shtresa mesme. Është shtresa mesme. Një nga sloganet që është diskutuar dhe është përdorur fillimisht nga partia ka qenë fuqia e njerëzve të zakonshëm. Do thotë ne duhet që këta njerëz që janë shtylla kurrizore e ekonomisë shqiptare. Shtylla kurrizore e ekonomisë shqiptare nuk janë kompanitë e mëdha, janë dyqanet e vogla që janë në çdo lagje që shesin produkte, krijojnë të mira, ofrojnë shërbime, paguajnë dhe taksat e shtetit shqiptar. Këta janë ata që mbajnë peshën kryesore. Dhe këta janë sot të papërfaqësuar në parlament. Kështu që qëllimi i krijimit të Librës dhe fryma ose të paktën objektivi politik që ka Libra është që këta njerëz të ketë mundësi të përfaqësohen në parlament. Dhe vetëm duke përfaqësuar në parlament mund të mbrohen pastaj me politika ekonomike dhe sociale. Në qoftë se nuk ka përfaqësim në parlament, shtesa mesme do ngjeret e pa përfaqësuar politikisht dhe si rrëdoj do jetë dhe pastaj e neglizhuar nga ana ekonomike. Të gjitha të dy partitë e mëdha që kemi sot nuk përfaqësojnë shtesën e mesme. Përfaqësojnë të dy klane oligarkësh të shkrirë një nga pikat që ka nevojë të qartësohet disi në programin e Librës është edhe ajo që ka të bëjë me faktin se do të kthejmë publikut rreth 500 milion euro që evazorët i kanë borxh buxhetit të përbashkët çdo vit. Mund ta sqaroni pak më tepër? Sipas të dhënave që janë në detyrimin e përgjithshëm të tatimeve, kompanitë e mëdha në Shqipëri i detyrohen sot shtetit shqiptar 500 milion euro. Do të thotë, janë kompani që operojnë në Republikën e Shqipërisë dhe që kanë detyrime fiskale ndaj shtetit, të cilat duhet ishin paguar. Kjo është logjika e premtimit. Do të thonë, është një premtim që është teknikisht nuk është premtim politik, është premtim praktik. Çështja është që është e mundur të realizohet kjo pasi një pjesë e kompanive mund të jenë me probleme apo edhe çështje tjera, të cilat mund të shohin edhe në falimentin e tyre. Shteti nuk i vën lakun fyt një kompanie që është rentabël. Nuk është kjo logjika. Por një kompani që është rentabël duhet të ketë aq të ardhurat sa të shlyejë detyrimin ndaj shtetit. Do të thotë nëse ti vazhdon dhe punon, duhet që detyrimi të shlyejë detyrimet ndaj shtetit. Ka mënyra nga më të ndryshme për ta zgjidhur nga ana praktike, do të thotë me këste pjesore, me pagesa pjesore, me shlyerje detyrimesh, dhe nuk është çështja, është çështja e vullnetit. Do të thonë, këto kompani janë evazorë sot, ose janë evazorë, janë debitorë ndaj shtetit, sepse nuk ka qenë vullneti i shtetit për të mbledhur lekët këtyre kompanive. Pjesa më e madhe e këtyre kompanive janë ndër kompanitë më të mëdha në Shqipëri, dhe nuk ka mundësi që kompanitë më të mëdha në Shqipëri, ndërkohë që deklarojnë bilancë me fitime
marra mend se ngelen debitorën ndaj shtetit për pagim taksa. Është mungesë, nuk është është çështje mos funksionimit të shtetit. Do të thotë, nëse ti je një biznes i vogël dhe i ke shtetit 4 apo 5 milion lek borx, shteti vjen dhe të blokon llogaritë bankare. Nëse ti je një biznes i madh dhe i ke shtetit 500 milion lek borx, shteti ndalemi tek një aspekt që është i rëndësishëm, siç është arsimi. Do ta lidhem me faktin që forca jo politike ka një emër që ju e sqaruat dhe për publikun, por në korrelacionin e publikut thjesht ose të paktën në anën vizive duket se ka dhe lidhje me kulturën, emri librit, libra, me ndoshta me pozicionin e Zotit Blushit në fushën e letrave. Gjithsesi kjo është një çështje tjetër. Në çfarë fokus e shikoni arsimin duke bërë krahasim dhe me gjendjen aktuale? Kemi dy probleme. E para punës është ligji i fundit i arsimit që është në gjykimin ton totalisht i papërshtatshëm për kushtet në cilat ndodhet Shqipëria dhe pika e dytë është buxheti që i ofrohet arsimit. Aktualisht shpenzojmë për arsimin në Republikën e Shqipërisë 2.4% të prodhimit përgjithshëm bruto. Është një shifër shumë e ulët. Nëse ne pretendojmë që të ecim përpara dhe të krijojmë një ekonomi të fortë, krijojmë një shoqëri të fortë, të edukuar, të arsimuar, duhet që investimi kryesor të drejtohet në arsim. Vetëm arsimi do na sjellë njerëz më të aftë dhe përrjedhoj duke sjellë njerëz më të aftë do na sjellë një ekonomi më të mirë dhe një zhvillim më të madh. Kështu që objektivi kryesor ka qenë e para punës dyfishimi i buxhetit të arsimit nga 2.4% në 5% në vit dhe pastaj ndryshimi rrënjësisht i ligjit për arsimin. Sepse ligji aktual ka dy probleme. Pengon stresën e varfër që të arsimohet. Me tarifat aktuale që janë pjesa më e madhe e këtyre studentëve që janë vinë nga shtetet e varfër nuk kanë fuqinë financiare për të përballuar tarifat shkollore. Dhe është dhe një pikë tjetër e programit që ne kemi thënë që në rastin e fëmijëve që vinë nga familje me të ardhur më pak se 500.000 lekë në vit, tarifat shkollore do të jenë zero. Do të thotë, gjithë ta fëmijët do të kenë drejtën të shkollohen. Dhe ajo që është më e rëndësishme është cilësia. Sot ne kemi mungesë cilësie në arsim. Prodhojmë një masë të madhe të arsimuarish, por prodhojmë një masë të madhe të arsimuarish me nivel Atëre, unë dua të përqendrojmë sidomos te kjo pjesa e dytë, sepse pjesa e parë kuptohet që ka nevojë për buxhete, ka nevojë për strategji etj. Etj. Një nga problemet e mëdha të arsimit të sot është që çështja e cilësisë së tij. Do të këtu po jepen diploma të cilat kështu mund të jenë bukura dhe me letër të mirë, por janë diploma të cilat në tregun e punës pak vlerë kanë. Natyrisht që nuk është një problem që lindi sot, është një problem i trashëguar në këto vite tranzicioni, ku ka ndodhur dhe çudi nga më të mëdhatë, por natyrisht është dhe pjesa më e vështirë. Si keni menduar ju ta zgjidhni këtë pjesë, pjesën e çështjes që ka të bëjë me cilësinë e arsimit? E para punës është nëse do të shtohet buxheti për arsimin, nëse do të shtohet buxheti për arsimin, do shtohet në zërat që kanë lidhje drejtë për drejtë me cilësinë e arsimit, do të thotë. Sot kemi universitete shumë të mira, por nuk kemi laborator. Do të thotë ne përgatisim një student teorik, por bota nuk ka më nevojë për teori, bota ka nevojë për praktik. Do të thotë ti specializohesh në një fushë caktuar, por nuk mund të specializohesh nëse ti nuk marrim rastin e një inxhinieri. Po ju bëj një krahasim është si të bësh skemat e një ndeshje futbolli dhe si të luash në fushë, janë dy gjëra të ndryshme. Po nuk u fut një herë në fushë trajneri që ta provojë se si duhet të jepet topi dhe sa gjatë jepet, është e pamundur që pastaj ndërtoj një skemë dhe të thotë lojtari që kjo skema luhet kështu. Ne sot këtë problem kemi. Dhe jemi akoma në hapat e parë. Kemi edhe probleme korrupsionit të shumta, apo jo, që përmendimin tim është pjesë. Po ti kishim jo, jemi të arsimit. Problemi është që ajo që ka ndodhur në Shqipëri është jeta politike është ndërthurur në të gjitha llojet e niveleve dhe arsimi nuk ka shpëtuar nga kjo. Ne kemi sot pedagog që emërohen për shkak lidhjeve politike, rektorë që zgjidhen për shkak partive politike dhe fushatat që bën universitetet janë më shumë fushata politike sesa fushata ndërmjet përfaqësuesish studentëve. Do vazhdoj të insistoj te programi. Keni premtuar 100.000 vende pune apo jo? Një premtim i cili më ngjan pak dhe me premtimet e Zotit Rama kur erdhi në pushtet. Çfarë ndryshon dhe si cili është mekanizmi që do të çojë ju në 100.000 vende pune? Më duket pak numri i ekzagjeruar. Nuk do komentoj për numrin, nuk është përmendimin tim është tek mekanizmi. Është flasim, jo, numri 100.000 është një numër relativ normal. Por që i shtrihet një harku kohor katëveçar dhe një hark kohor katëveçar nuk është një numër i madh. Sidomos nëse do fillojmë të krijojmë një ekonomi që ecën automatikisht ekonomia do gjeneroj.
Kjo lidhet gjithmonë me pjesën e eficiencës. Ne kemi një shtet jo eficient. Kemi një shtet që bën investime jo të studiuara, por të peshkimit, dhe investime që nuk prodhojnë vende pune. Do të thotë, na duhet eficiencë. Eficiencë do të thotë, nuk duhet shpenzohen më para në Shqipëri për fasada, për palma. Para duhet shpenzohen për krijimin e politikave që ndihmojnë zhvillimin e ekonomisë. Sot tregtarët nuk kërkojnë që shteti t'i japi lekë. Sot tregtarët kërkojnë që shteti t'i lejojë të ndihen aq të lirë dhe aq të komod sa të kenë mundësi që ata të investojnë. Nëse ne do kemi një tregtar i cili ka mundësinë të di që politika shtetërore në këtë drejtim do të jetë e tillë, të paktën për 4 për 6 vjet, nuk ka nevojë për lekë nga shteti. Ai do ta gjejë sepse ai është destinuar, për aq kohë sa kërkon të fitojë, është destinuar të vazhdojë të arrijë gjithmonë volumin e punës dhe ai do krijojë vende pune. Nuk është shteti që krijon vende pune, se është një logjikë e gabuar. Shteti influencon me politikë ekonomike tregtarin dhe tregtari për të fituar më shumë lekë do krijojë më shumë vende pune. Një nga miqtë e mi. Ashtu si mund t'i reduktoj nëse politikat janë gabuara. Absolutisht, po një tregtar nëse shikon që për një vend të pune ose do ketë një kosto X për një vend të pune, automatikisht do filloj të reduktoj. Qëllimi i një biznesi është të fitoj. Që të fitoj lek, duhet të prodhoj volum sa më të madh dhe për të prodhuar volum sa më të madh duhet të marrë vende të reja pune. Kështu që nëse nuk ndryshon ajo që është koncepti i librit, është politika. Ndryshojnë politikat me të cilat nxiten tregtarët. Dhe ne duhet nxisim tregtarët e vegjël. Shtylla kurrizore e ekonomisë shqiptare në tregtarët e vegjël dhe bujqësia. Kujt vendi evropian i referoni më shumë lidhje me këto politika ose kujt këndvështrimi politik nga eksperjenca perëndimore e këtu? Po të marrësh të gjitha vendet evropiane, Francë, Itali, Gjermani, që të gjitha bazohen mbi biznesin e vogël. Kanë industrinë e madhe, se janë vende shumë të mëdha se ne, po flasim për vende që janë dhënë të paktën 20 fishi i Shqipërisë. Që ne atë lloj industrie nuk e kemi. Okej, dhe nuk duhet ta kemi. Sepse kënë ajo industri nuk do ishte rentabël. Eksperimentet kryera në kohën e regjimit komunist nuk po i hyj të diskutoj. Por ajo që ka dhe Italia dhe Gjermania dhe Franca është biznesi i vogël, që do të thotë dyqani i lagjes, hoteli i vogël. Nuk është Shqipëria vendi i bizneseve shumë të mëdha. Ka shumë biznese të vogla dhe këta duhen stimuluar që të prodhojnë volum ekonomik, të prodhojnë vende pune. Vetëm këta biznese do prodhojnë vende pune. Fakti do vinë një biznes i madh dhe do investojë, do krijojë 1000 vende pune, është një herë. Ai nuk do vazhdojë të krijojë nga 1000, nga 1000, nga 1000 vende pune. Ndërkohë që po të marrin 10000 biznese të vogla që krijojnë nga 2 apo nga 3 vende pune, kemi arritur një shifër dhe shumë më të madhe se ajo e biznesit të madh. Dhe ndoshta me një investim nga ana monetare dhe më të vogël. Do thotë, duhet stimulohet stresa e mesme dhe stresa e varfër. Shtesa mesme kur flas për biznesin. Kjo është pjesa që mund të krijojë vende pune. Kjo është pjesa që i krijon vendet e punës pa kostot e zakonshme ekonomike. Zotë Kthubi, për ta bërë pak më thjesht dhe natyrisht kuptueshme për qytetarët. Në këtë vend, në këto vite, biznesi është përqendruar kryesisht te shërbimet apo jo? Libra shikon ndonjë strategji në lidhje me biznesin që prodhon, biznesin që prodhon dhe që punson. Ambi, ne duhet të përqendrohemi te shërbimet. Do të marr një, do të marr një shembull. Ekonomia amerikane sot ka 30% të punësuar në industrinë prodhuese dhe 87% të punësuar në shërbime. Dhe shifra që do ka të tendencën të shkojë gjithmonë në ulje për shkak të robotizimit të proletarisë së jetës, është çështje teknologjike. Shqipëria duhet detyrimisht të ketë dy prioritete, turizëm dhe bujqësi. Këto janë dy gjërat që ne mund të bëjmë me vendin që na kanë dhënë. Duhet një strategji e mirëfillt e turizmi e ndërtuar me një strategji të mirëfillt bujqësi. Do të thotë, ne duhet të vendosim kush janë prioritetet e Shqipërisë dhe mund të vazhdojmë të ecim këtu rrugë duke tentuar të gjitha gjërat. Sot jemi në fazën ku në Shqipëri tentohen të bëhen të gjitha gjërat bashkë. Nuk mund të ketë Shqipëria industri minerare të jashtëzakonshme, do ketë atë industri minerare që ka. Nuk do krijohen vende të reja pune të jashtëzakonshme nga industria minerare. Vendet e punës krijohen nga turizmi. Dhe turizmi do thotë, duhet krijojmë një produkt që shitet, që ta shesim këtë produktin, do krijojmë vende të reja punës, do krijojmë agjenci, do krijojmë menaxher turizmi, do krijojmë resort, do krijojmë hotele, po këto janë vendet e punës që ne mund të krijojmë. E njëjta gjë vlen edhe për bujqësinë, do krijojmë ferma, do krijojmë subjekte që prodhojnë dhe që shesin, tregtar, konsolidatorët që janë këta që bëjnë grumbulluesit, përpunuesit. Po kjo është industria. Kujtohet e shprehje famshme e shovit që s'keni nevojë të mbillni grur kur keni agrumet edhe turizmin. Për fatkesin ton po edhe ka qenë e vërtetë. Gjithsesi, në një nga premtimet është dhe nëse jam i sakt, ulja me 20% të çmimit të energjisë elektrike. Zoti Kthupi, në një kohë që në gjithë botën çmimi i energjisë po bëhet gjithnjë dhe më i shtrenjtë.
senatorisht ka kosto. Pse mendoni ju dhe si mund të realizohet një ulje e tillë drastike të çmimit të energjisë? Atëherë, para punës jemi në fazën e përmbylljes të paktën disa prej investimeve që kanë lidhje me hidrocentralet e fundit. Që do jetë në gjykimin tonë dhe faza përmbyllëse për të paktën për përmbushjen e nevojave të brendshme të Shqipërisë për energji elektrike dhe për eksport. E dyta ka qenë ideja që në fund fare duhet energjia në Shqipëri të fillojë të blehet me çmim bursë. Ne sot përdorim ndërmjetës, do kompanitë të treta që janë të alokuara në bursë, të cilat bën energji për llogaritë e shqiptarëve, pastaj është e shqiptarëve me një shtesë. Duke shkuar në çmimin e bursës, çmimi automatikisht do të jetë më i lirë se ai që ne përdorim sot ose me cilin ne paguajmë sot për të marrë energjinë elektrike. Hequr kësaj që mund të ulet DTVSH-ja për energjinë elektrike, që ngjitet prapë një produkt që e merr drejt për drejt shteti. Do të kuptojmë që DTVSH-ja është një taks që të gjithë qytetarët shqiptar e paguajnë në çdo moment që paguajnë një produkt, i çfarë do lloj. Një qytetar në moment që blen nga buka deri ke makina, ka paguar gjithmonë 20% të vëshën dhe shteti shqiptar. Shteti i ka marrë 20% të shumës në mënyrë të drejtë për drejtë. Reduktimi të vëshës në një sektor apo një tjetër, vërtet ultar do të shtetit, por rritë fuqin ekonomike të ati që është konsumatori. Në qofë se konsumatori do ketë më shumë fuqi ekonomike, do shpenzoj më te. Në qofë se një konsumatori në fund viti do t'i lem 5.000 lek më shumë në ditë, do t'i shpenzoj këto 5.000 lek, do të harxoj, do ruaj 2, po do shpenzoj 3 tjera. Dhe problemi lëmbë është, si mbas logjikës tonë, ekonomia është përgjithsim perceptiv. Më thënë, është përgjithsisht perceptim. Do të thotë, në qofë se unë perceptoj që kam të ardhura dhe do vazhdoj të kem këtë nivel të ardhurash, do t'i shpenzoj. Dhe duke shpenzuar, do ndihmoj atë që shet, a i do ketë më shumë të ardhura, do investoj, do krijoj më shumë vende pune. Ne sot jemi në kohën e një ekonomie depresive, që do të thotë njerëzit nuk shpenzojnë, por akumulojnë të ardhura. Rriten kushtimet, ndërkohë që kushtimet nuk prodhojnë asnjë efekt në ekonominë shqiptare. Prodhojnë vetëm ngarkesë për bandat, se cila pastaj duhet të shfryjnë këto ndërmjet kredive. Po të ulet niveli kushtimeve, të rritet niveli shpenzimeve, kemi filluar të paktën hapin e parë të rritjes ekonomike. Një nga premtimet që më ngjan më shumë si një dhuratë e babagjyshit vitit të ri është dhe ajo me 1000 euro për çdo bebe të lindur. Cila është logjika e këtij premtimi elektoral? Është programi politik populluese. Një vend përbëhet nga dy faktorë kryesorë, territori dhe popullata. Këto janë dy elementët përbërës një shteti. Territori dhe njerëzit. Kemi territorin, po fillojnë ta mungojnë njerëzit. Kemi qenë 3 milion vetë në 1985, mas 32 vjetësh vazhdojmë jemi 3 milion vetë. Dhe po të marrësh dhe shikosh statistika të bëra nga shoqëri ndërkombëtare, jo nga shoqëri shqiptare, mbas 20 vjetësh do të jemi 200-300-400 mijë vetë më pak. Po popullata do të thotë fuqi prodhuese, forcë punëtore. Sipas jush ka po shkon drejt plakës popullsie. Jo vetëm po shkon drejt plakës, nuk është problemi po shkon drejt plakës. Ne po lindim më pak. Po lindim më pak dhe po emigrojmë më shumë. Dy faktor të jashtëzakonshëm për tul numrin e popullatës. Që do të thotë, nëse vazhdojmë me këto ritme, mbas 10 apo 15 vjetësh minimalisht skema jonë e pensioneve është e dështuar. Sepse nuk do kemi mjaftueshëm njerëz në punë për të përballuar pensionet e atyre që paguhen në atë kohë. Edhe sot kemi probleme skemën e pensioneve, pavarësisht deklaratave politike, dhe sot skema e pensioneve merr nga buxheti i shtetit. Dhe vetëm mënyrë për të ftuar dhe nuk do kemi mundësi të kemi asrritje ekonomike. E vetëm mënyrë për të bërë që njerëzit fillojnë të lindin më shumë, më parë prindit tan lindin nga 2 ose 3 fëmijë. Tash kemi arritur nivelin kur ne vet lindim 1 dhe ndoshta mendohemi shumë gjatë për dytin. Duhen stimuluar çiftet e reja që të lindin fëmijë. Duke lindur fëmijë do rrit, duke lindur fëmijë do rrisim popullatën e Shqipërisë dhe duke rrit popullatën e Shqipërisë do kemi më shumë fuqi ekonomike. Kina sot është fuqi botërore se ka popullatën më të madhe. E njëjta gjë po ndodh me Indin. Popullata është prodhim, do prodhoj në të nesër. Nëse nuk do prodhoj drejt për drejt, do prodhoj në mënyrë zhurmëtore. Nëse ne kemi mos kishim pas ata 1 milion e gjysmë me migrantë të Shqipërisë, ndoshta do ishim kushte shumë më të vështira ekonomike se çemi sot. Atëre, të doje që ta shkëputëm e pak nga programe, zoti Kthupi, dhe të përqëndrojmë e pak të dorësi. Të dorësi pasi dhe vëmëndja ju elektorale është përqëndruar në këtë qytet. Duke ju referuar dhe zotit Blushi, i cili të pak të në ka ardhur një 4 erë gjithësaj fushatë në Durës, madje në një nga takimet ka thënë që e kam njësur me Durësin, shikoj që ka kushtuar një vëmëndje të veçantë.
Madje ka qenë tepër, nëse do përdore termin e dur, tepër agresiv ndaj politikave të bashkisë së Durrësit. Cili është këndvështrimi juaj në lidhje me këtë qëndrim, natyrisht që qëndrim i Zotit Blushi, por edhe qëndrimi i Librës? Unë do bëj pak retrospektiv në kohë, që të them pse, kush e nashtyu Zotit Blushi, pse kush e nashtyu dhe mija personal. Në vitin 1900, jo, në vitin 2000, ka pas një betejë politike për bashkinë e Durrësit dhe që atëherë diskutohej që tre prioritetet e Durrësit ishin transporti, tregtia dhe turizmi, tre të ja e famshme. Qartë. Sot jemi 17 vjet më mbrapa, 17 vjet menaxhim i një krahu caktuar politik, pavarësisht ndërimit të individëve, kam dëshirë të merrem me individët, se për mendimin tim është çështje strategjie më shumë sa çështje individi. Dhe kthehemi dhe jemi në të njëjtën pikë. Durrësi duhet të kishte tregti që nuk e ka, duhet të kishte një turizëm që nuk e ka, duhet të kishte një transport që nuk e ka. Dhe ky është faji të gjithë aktorëve politik në Durrës. Nuk do të vij faj vetëm një personi. Bashkia ka pjesën e vet, por ama të gjitha ministrit kanë pas pjesën e vet. Kur them që transport nuk ka, do të thotë që kemi një port detaj që nuk ka linjë korridore brenda. Ose kemi një qytet që kishte duhet të ishte nyje e korridore për të lidhur me gjithë vendet e tjera dhe nuk ka. Ishte një qytet që duhet të kishte arkeologji dhe turizëm arkeologjik dhe nuk e ka. Kam hyrë rastësisht para një jave më duhej më bëj një studim për sa i përket objekteve kulturore që ka Durrësi dhe kuptova që kishte ca objekte kulturore që unë që jam nga Durrësi nuk e di se ku janë. Do të thotë i kemi të listuara, nuk i kemi ekspozuar, po nuk i kemi prezantuar, domthon. I kemi me shumicë dhe nuk ja njohim vlerë. Ato të tjerët kanë nga një objekt fare thjesht dhe Maqedonia apo vende të tjera dhe reklamojnë. 67 o 76, nuk jam i sigurt për shifrën, tash objekte kulturore brenda vijës verë të qytetit Durrësit, cilat unë seriozisht nuk i di. Dhe nuk i di, jo sepse unë nuk kam kaluar, mund të kem kaluar në rrugë, por nuk më ka thënë ndonjëherë njëri që shif se këtu ka një ose s'kam pa në tabel, që thotë që këtu ka një artefakt kohës ujësielse të romak. Pra, nuk ka turizëm, ndoshta turizmi arkeologjik nuk është atje. Nuk është se nuk ka turizëm, nuk ka strategji për asgjë. Nuk ka strategji për zhvillimin. Durrësi vazhdon të ketë një zhvillim kaotik. Nuk ka një piketë. O të zotri, do zhvillojmë, nuk është rëndësishme, se ndoshta nuk bën të treja bashkë, po do zhvillojmë një gjë. Këtë gjë do ta zhvillojmë. Ju thoni që nuk ka turizëm në një kohë që ka një rritje të numrit të turistëve, në një kohë që se sezonin e kaluar, pothuajse të gjithë sistemi hotelier ka qenë i populluar, madje ka qenë i populluar me turistë huaj. Hotelet më të mirë kanë qenë të populluara. Pse mendoni që turizmi akoma nuk është nuk po them që është në zhvillim, por është në progres. Okej. Okay. Një pyetje kam ullam, dhe është pyetje retorike. Qa produkti shesim në turizëm? Kush është produkti? Turizmi shet një produkt. Do të marrë një analogji. Qo se shqiptarë shkojnë sot në Turqi, shkojnë se Turqia shet një produkt. Do të thotë që ti ke një resort, all inclusive, dhe ti shkojnë për të blerë qëtësin, pacjen. Ti shkojnë për të hargjuar 7 ditë në vegjetimin maksimal të mundshëm. Ti shkojnë 7 ditë për të mos bërë asgjë. Vetëm të rrish në diell, të lahesh, të hash, dhe mos ta vrasësh mend për asgjë. Shqipëria çfarë shet? Kush është produkti që shet Shqipëri? Kemi ne produkt sot? Nuk kemi. Statistika thon, kemi 4.700.000 hyrje. Se është Qa? Dhe ç'është interpretimesh. Po kemi 4.700.000 hyrje për vitin 2016. Statistika thon që kemi 12.500 shtretër hotelist në hotelierë në Shqipëri, në hotelet në Shqipëri kanë 12.500 shtretër. Dhe po të marrë statistikat e net qëndrimit të Shqipërisë, thonë që një i huaj që hyn në Shqipëri, qëndron në Shqipëri 1.51 net. Nuk është turist, është kalimtar. Do më thënë edhe shpenzimet që bën janë minimale. Atëherë, ne na duhet të kryojmë produktin. Në turizm ne nuk kemi një produkt. Dhe produkti do të thotë Shqipëria. Kemi luajtur gjatë këtyre 5 viteve të fundit me këtë perla e fundit e pazbuluar Adriatikut. Por ndërkohë që perla e fundit e pazbuluar Adriatikut kushton më shtrenjtë se sa të gjithë perlat e tjera të zbuluara të Adriatikut. Do kushton shumë më shtrenjtë bësh pushimin në jug Shqipërisë, ta të shkosh në Greqi apo në Kroaci. Gjithsesi Durrësi është më ekonomik sot këto pikë. Të në krahasim po flas me vendet fqinje, me Greqinë, me Kroacinë. Po prapë dhe Durrësi nuk ka një produkt. Dhe Durrësi nuk ka një produkt. Mbi turizmi si çdo aktivitet ekonomik është produkt që shitet. Dhe nuk mund ta shesi qytetari, duhet ta shesin struktura që janë të posaçme për atë punë. Ajo që ndodh me turizmin është se ti duhet të shkosh ke një agjenci turistike dhe kjo agjenci turistike duhet të ketë një partner ndërkombëtar dhe ky partner ndërkombëtar do shesë një produkt
do të thotë Shqipëria ofron 1 2 3 4 5. Ju si Libra, si shikoni zhvillimin e këtij produkti turistik? Strategji. Na duhet një strategji e ndërthurur. E keni këtë strategji? Turizmi nuk është një sektor i veçantë. Turizmi ndërthurret me infrastrukturën, ndërthurret me mjedisin, ndërthurret me bujqësinë dhe nëse prioritet i një qeverie do të jetë turizmi, duhet të gjitha strategjitë të tjera ndërthurren. Ne nuk mund të krijojmë resorte turistike aty ku nuk kemi rrugë dhe ujë, aty ku nuk kemi drita. Që të krijosh një resort turistik, duhet që përpara të kesh rregulluar rrugën, kesh çuar ujin dhe pastaj dritat. Dhe pastaj çosh turistin, se nuk ka kuptim që turisti të shkojë në një vend ku do ngelet të peng pastaj i rrethanave. Ajo që ndodh në Shqipëri është na vinë korçerat dhe turistët pan dalin. Madje absurdi është edhe gjatë ditës sotme ka pasur ndërprerje energjie Durrësi, që jemi në periudhën e sezonit. Po kjo mund të jetë gjithsesi. Në konceptin tuaj si Libra, ky vend është për zhvillimin e turizmit masiv dhe a ka ndonjë shans edhe për turizëm militar? I ka të gjitha mundësitë. Si për turizëm masiv, si për turizëm militar. Problemi është që nuk është politika e shtetit që ndan se kush do zhvillohet më shumë. Ti duhet krijosh instrumentat që biznesi të ketë mundësi të investojë. Është biznesi që ai zgjedh se çfarë lloj turizmi do prodhoj. Do thotë, nëse do kemi një biznesmen që është ose një subjekt që është interesuar të investojë në turizëm, është ai që do të zgjidhë se çfarë lloj turizmi do bëj. Problemi është që strategjia duhet të jetë atje që t'i garantojë këtij zotërisë mundësinë për të investuar. Që mos kthehemi si ke rasti atij zotërisë që ishte në Gjitlalzit, që hëngri dru se pretendonte të zhvillonte një turizëm të caktuar. Qartë, kjo është dhe çështja. Janë disa investime të rëndësishme që bën Durrës zoti Kthupi. Jemi në proces ndërtimi dhe përfundimi i sheshit përballë portit të Durrësit. Është një investim në zonën e plazhit, për rrugën e plazhit, ndonse aty janë bërë disa investime, apo dhe investime të tjera të cilat bashkia i ka prezantuar si investime që do të ndikojnë apo kanë ndikuar direkt përse përket të turizmit. Cili është opinioni juaj lidhur me këtë fakt? Atëherë, do ta marr nga ai që ka përfunduar. Për mua, sheshi dhe me Shatrivanin është shumë më mirë se ç'ishte. Do është ndoshta nuk do isha dakord me bimësinë e vend, do kishte nevojë për pemë të tjera. Pra, është më funksional dhe është më atraktiv. Ka një matës shumë të thjeshtë. Nëse më përpara dilin 10 vetë, popullimin e njerëzve, sot dalin 1000 vetë, kështu që automatikisht ai është një investim i gjetur, eficient. Domthonë krijon. Dhe për mendimin tim që qendrat e qyteteve, të paktën para sa kanë parë unë jashtë Shqipërisë, janë gjitha sheshet hapura. Ndoshta mund, sikur të thash, mund diskutoj çështë e bimësisë. Për mua nuk do isha dakord që në Shqipëri të vazhdohen të mbjellen palma kudo, pa fund. Më ka pemë tjera që janë shumë interesante sa palma. Zgjedhje atyre. Do në shëvitin e gjë që nuk pëlqen. Sepse është një vend që ka diversitet, po themi klimaterik dhe ka mundësi shumë lloje, vazhdojmë të tjera. Jam totalisht kundër Velierës. Pse? E para punës, bulevardi i Durrësit është një projekt i një mendësie të caktuar. Do të thotë, kur është krijuar bulevardi, të kthehemi pak në kohë. Në 45 në Durrësin mbaronte Palati i Kulturës. Qartë. Dhe vetëm rrugë që ishte rrugë e programuar e qytetit ishte kjo, dhe u ndërtua me shtëpi 2 deri në 3 katëshe me një formë caktuar karakteristike. Tip italian. Okej. Veliera në mënyrën se si do të shkojë ka krijon dy probleme. E para punës nga hyrja e portit ose nga dalja e portit që pretendon të jetë dalja e turistëve të portit, të zhduk ty pamjen e torrës ose ta kufizon. Torra nuk duket. Lartësia e mbikalimit. Po nga nën kalimet. E para punës nga dera si fillim që aty fillon të kufizon pamjen. Dhe e dyta, nuk kishte asnjë lloj logjike një ndërtim i tërë në beton mund mes qytetit. Çështja e gjetjes arkeologjike është historinë vete, pastaj dhe han debat tjetër pafund. Qartë. Ka pasur kritika të shumta nga ambientalistët në lidhje me atë që ka ndodhur dhe që po ndodh në vijën bregdetare të Durrësit. Ka shumë ndërtime, ashtu si po ndërtojnë dhe pista, po idhen gurë në det. A ka një politikë ambientaliste Libra në lidhe me këtë çështje? Kthehemi gjithmonë ke një të logikë. Nuk është që ne jemi fokusuar në një zë caktuar si që është ambienti. Ambienti është një zë si gjithë tjerët. Në qoftë se do të zbatojnë ligjet dhe eficienca administratës do të jetë korrekte, nuk do ndodhen këtë gjërë. Dhe nuk ka mundësi që të ndodhi që në mes të plazhit Durrësit bëhet një rrëthim me gura apo beton ditën për ditë, dalin edhe pamjet filmike dhe shteti mos reagojë.
Kjo është çështje, nuk është çështje ligji, kjo është çështje administrate. Administrata nuk reagon kur shikon që po shkelet ligji. Nuk është çështje politike. Politika mentaliste tregon që ti do bësh sa ligje, politika me ligje bëhet, me ligje, me vendime, me udhëzime, dhe këto janë të zbatueshme. Po nëse ti bën një ligj shumë mirë dhe ne sot kemi ligje vërtet shumë të mira, mos harrojmë një gjë që të gjitha ligjet e Republikës së Shqipërisë janë të përafruara me legislacionin evropian. Që do të thotë që ne kemi marrë një ligj të Bashkimit Evropian, modele të gatshme dhe thjesht i kemi përkthyer, përpunuar në një nivel caktuar dhe janë çuar për zbatim. Problemin ne nuk e kemi me aktet ligjore, ne problemin e kemi me administratën që nuk zbaton aktet ligjore. Se në qofë se ti lejon që një person të hedhi gura apo të ndërtojnë break date-i, së është për problemi ligjit. Këtu për ndalimi, përqëndrojmi të dursi, ju si libre, qa synimi konkret keni elektoral për të qytetë? Qa objektivi keni? Deri ku mund të shkoni? Si pas të paktën kalkulimeve tuaja elektorale? Kjo është... është folur shumë për një 3% nga sondazhet për... Nuk është shifër korrekte. Nuk është shifër korrekte. 3% që është, do nuk, nuk e di se si ka qenë logjika sondazhit, por e para për të kuptuar nëse jemi në nivelin 3% që apo jo, pastaj duhet shpjegoj se kush është niveli. Duhet kishim mundësi të bënim llogarinë nëse është pjesë zonë rurale apo është pjesë qytetare, mesatare duhet ditë mesatare ponderuar, por është çështje. Gjithsesi, ndalimi tek ajo te llogaria juaj konkrete. Nuk duhet të hyj. Sipas llogarive tona, aktualisht ne në zonën e Durrësit jemi diku ndër 6.57%. 6.57%. Të paktën nga informacioni që kam për listën e kandidatëve të Liberës për Durrësin me përjashtimin tuaj që jeni i njohur, shikoj që janë përgjithësi pa i parëgjuar, janë figura të reja, po flas të reja dhe në mosh. Si shpjegohet kjo? Të reja në mosh janë vetëm 3 ose 4 që kanë qenë e para punës është një lloj stimuli edhe për njerëzit që tash të rinj një mënyrë të stimulohen është që jenë aktivë politikë. Se më gjanë pak me politikat e LSI-së që futen të ri, po cila është logika e Liberës? Logika ka qenë e para punës mundësia për t'i dhënë një shansë. Partia ka funksionuar në këtë formë. Në momentin që është bërë vendosja ose vendimi për të hyrë në zgjedhje, ju shpërndarë një formular kandidimit gjithë antarësisë, pa përjashtim. E gjithë antarësia ka pas të drejtën të kandidante. Gjithë antarësisë e shpërndar formulari, kush ka dashur të kandidojë ka plotësuar formularin e ka ridërguar në qendër gjithëpërmendarie elektronikisht. Në momentin që është mbledhur totali i formularëve, është ngritur një komision etike, i cili ka bërë vlerësimin individual të çdo kandidati. Ka bërë përzgjedhjen, ka kaluar te cilësia. Është thirrur në takim dhe është intervistuar. Janë përcaktuar ca kritere bazë që duhet plotësoj një kandidat për të qenë kandidat dhe mbas këtyre kritereve është bërë një takim ose një intervistim nga Komisioni Etikës. Në përfundim të intervistimit është bërë shartuar një listë nga Komisioni Etikës me ata që duhet ishin kandidatë potencial dhe kjo listë ka kaluar Bërthamos, që është pika qendrore e partisë, e cila ka bërë përzgjedhjen e kandidatëve dhe listimin dhe renditjen e tyre në listë. Kjo ka qenë logjika dhe përfshirja e të rinjve nuk ka qenë masive, ka qenë e pjesëshme. Pjesa më e madhe e listës janë mbi 25-26 vjeç. Dhe ka një pjesë që janë nën 25-26 vjeç që janë studentë. Dhe ishte një lloj mënyre për të stimuluar këta njerëz që të vazhdojnë të merren me politikë. E di pse e bëra këtë pyetje zoti Ktupi, se duke nisur edhe nga eksperjenca e vendeve perëndimore që natyrisht ju politikanët i referoheni, ku po të shikosh me kujdes ato që shkojnë në parlament janë njerëz cilët kanë jo mosh kuptimin e moshës, por kanë eksperiencë. Dhe kjo jo vetëm fushën e politikës, aty të shikosh dhe gazetarët, janë gazetarët cilët kanë kaluar disa stade, nuk kanë dalë direkt nga shkolla dhe kë përfaqësojnë televizionet rëndësishme, pra janë ato hapat e karrierës, janë ato, është ajo përvoja personale, është ajo backgroundi i cili ka nevojë që të shkojë një zë cilësor në parlament. A mendoni që ka një lloj tentative populiste, ose më sakt për vota se sa për cilësinë, për gjithësinë politikën shqiptare, për desha të referoni dhe Liberës? Atëre, po të shikoni me vëmendje listën e Durrësit, atëre që të bëjmë një logjik tjetër, ne nuk pretendojmë të jemi 10 deputetë Durrës. Normal që janë edhe të vëlloj kanë. Atëre, që duke qenë se kalkulimet fillojnë nga numri që ti pretendon të fitosh. Atëre, kjo është justifikimi, jo, nuk është justifikimi, logjika. Ne jemi kujdesur që të paktën pjesa e parë listës të jetë me njerëz që janë në cilësit personale ose në aktivitetin e tyre profesional janë të realizuar. Nuk janë njerëz, nuk kemi marrë njëri nga bankat e shkollës me idenë që ta bëjmë deputet.
kjo është alogjike dhe për mendimin tim në çdo rast që përdoret ka dy arsye, o e para punës për demagogji politike ose e dyta punës për të çuar në parlament disa ushtarë që do përdorosh pastaj se do të vistë. Ky është një problem atë. Ky është një nga problemet. Të katër personat e parë që janë listën e Durrësit janë avokat, ekonomiste, ish ushtarak dhe arkitekt. Që do të thotë janë njerëz që kanë një profesion të vetin, ushtrojnë një aktivitet të vetin privat, jo shtetëror, ka qenë një nga prerogativat që ne kemi pasur, pasur njerëz që kanë identitet të krijuar nga ana profesionale. Sepse këta njerëz kanë një minimum njohurie në një fushë caktuar që do t'i shërbejë pastaj partisë nga partimin e politikë. Dhe nëse do shkojnë në parlament, do jetë në gjendje të mbrojtë paktën një fushë caktuar. Nëse ne pretendojmë që deputetët marrin vesh nga të gjitha, po kjo nuk është e vërtetë. Qartë. Unë nuk jam ekonomist, jam jurist, jam shumë logjike. Jam i aftë merre me ligje, po nuk di të bëj ekonomi. Kështu që nëse do shkojnë në parlament, do shkoj të mbroj ajo që është fusha ime. Nuk mund të mbroj një fushë tjetër. Dhe në fakt kështu funksionon, dhe në fakt kështu funksionon sepse kështu funksionojnë komisionet më pas edhe organizimi atje. Të më çosh mua ke komisioni çështjeve sociale. Atëre zoti Ktupi, natyrisht që ne mund të diskutonim dhe çështje të tjera, natyrisht nëse keni edhe diçka për të kam një pikë që kam me merak sepse është pjesa e kontributit. Edhe mund ta mbyll. Po. Pjesa e kontributit personal ke programi partisë dhe një nga them mendoj që është thelbi i programit. Ne kemi vendosur të ngrem parimin e demokracisë drejt për drejt. Demokracia drejt për drejt do të thotë e drejta e gjithë qytetarëve për të ndikuar ose për të qenë pjesë e vendimarrjes legjislative apo administrative në mënyrë të menjëhershme. Kemi bërë një propozim në janar të këtij viti në parlament, është depozituar një projekt ligj në lidhje me zgjedhjen e presidentit nga populli. Është depozituar nga zoti Blushi dhe zonja Hafizi. Është një nismë legislative që një çdo deputet që është parlamentin e Shqipërisë ka drejt ta zbatoj, ka ngelur pezu, nuk u votu nga asnjë partitë, nga asnjë nga partitë e mëdha, për probleme që ata i dinë vetë dhe pastaj doli si një nga objektivat e Republikës së Re. E kemi depozituar në parlament. Është një projekt dhe ne do të shkojmë deri në fund të projektit. Presidenti i Republikës së Shqipërisë duhet zgjidhet nga populli. Ne duhet të fillojmë të kthejmë popullit më shumë të drejta. Pika e dytë që ka qenë shumë e rëndësishme ka qenë votimi elektronik. Do të thotë, duhet krijojmë modalitetet që njerëzit të votojnë dhe të numërojnë më një herë. Mos të vazhdojmë më me teoritë e komisionit, sepse do heqim gjithë problemet procedurale që kemi me komisionerët, me vëzhgusit, me numërusit, me ndarjen partiake të tyre. Fshim. E treta është votimi detyrimisht i qytetarëve shqiptar rezident jashtë Shqipërisë. Klapa emigrantët. Që e përmendëm gjatë bisedës. Dhe katërta dhe që ka qenë pjesa që unë kam luftuar, kam lobuar brenda strukturave, është krijimi i dy sezoneve referendare. Ne duam që në Shqipëri të ketë në qershor dhe në dhjetor të çdo viti mundësinë që populli të kërkojë nëpërmjet referendumit miratimin e ligjeve të veçanta. Si shembull, ligji për plerat kemi, ligji për mbetjet në Shqipëri. Nuk është një ligj me ndjeshmëri të ulët, është një ligj me ndjeshmëri shumë të lartë. Pra për ligjet që janë etike për këtë. Duhet që të thirret populli dhe populli vendosë. Nuk mund të lihen asnjë force politike drejta të tilla. Do për ligje që kanë impakt të jashtëzakonshëm në jetën shoqërore shqiptare, nuk mund të lihet asnjë prej forcave politike nuk e ka këtë tagër. Ne nuk duam ta marrim, po gjykojmë që është një tagër që duhet të jepet qytetarëve. Që të jepet qytetarëve duhet që këta të kenë mundësi të thirrën dhe të votojnë sa herë që mendojnë që janë nisma të rëndësishme. Dhe në përfundim duam që dhe këtë ta shtrim dhe në nivel lokal. Që do të thotë dhe në nivel bashkie, qytetarët të kenë mundësi të adresojnë bashkinë apo strukturat qeverisë lokale me referendumin lidhur me vendime të veçanta. Siç do të ishte rasti, po marr për shembull Velirën, është një me impakt jashtëzakonshëm qytet dhe mund të zgjidhej thjesht me një referendum të vogël. Nëse do vëmë zbatim çështën e votimit elektronik, të gjitha çështjet referendare zgjidhen me atëre zoti Ktupi. Praktikisht nga ana praktike bëhet shumë thjesht. Ju falenderoj sinqerisht për bisedën që zhvilluam, besoj që do të takohemi përsëri. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen dhe miru takofshim në udhkryqje në emisionin e ardhshëm.